Surya, El-Maide, Medinase, 120 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. O besimtar, plotësoni detyrimet. Ju është lejuar ngrënja e kafshve, përveç atyre që do t'ju njoftohen, derisa të gjendeni në ihram gjatë haxhit, nuk ju lejohet gjuetia. Vërtet Allahu vendos çfarë të dëshiroj. O besimtar, mos e cënoni shenjtërinë e simboleve të Allahut, as të muajve të mëdhenj, as të kurbanit të Qabes, as të kurbanve të shënuar me gjerdan. As mos i pengoni ata që janë nisur të vizitojnë shtëpinë e shenjit, duke kërkuar mirësinë dhe kënaqësinë e Zotit të vet. Pas heqjes së ihramit, gjuani. Dhe të mos ju nxis urrejtja ndaj disa njerëzve që ju penguan të vizitoni Qaben. Pra, kurse si të mos ju nxis që t'i sulmoni. Ndihmojeni njëri tjetrin në punë të mira dhe në të ruajturit nga të këqijat, dhe jo në gjunahe dhe armiqësi. Friksojuni Allahut, sepse ai dënon ashpër. Është e ndaluar për ju ngrënja e coftinës, e gjakut, e mishit të derrit, e mishit të kafshës që është therrur jo në emër të Allahut, e mishit të kafshës mbytur lidhur në fyt, e mishit të kafshës që është rrahur dhe ka ngordhur, e mishit të kafshës që është vrar nga rëzimi apo nga brirët e kafshëve të tjera, e mishit të asaj që është kafshuar nga egërsirat, përveç atyre që i therni ju para se të ngordhin. Gjithashtu, është e ndaluar për ju edhe ngrënja e mishit të kafshëve që janë therur për nder të idhujve apo për të kërkuar fatin në fall. Të gjitha këto që u përmendën janë gjuna. Sot dëshpërohen ata që nuk besojnë dhe kanë humbur çdo shpresë që t'ju largojnë prej fesë suaj. Mos u friksoni prej atyre, por kini frikë prej meje. Sot ju apërsosa fenë tuaj, e plotësova dhuntin time ndaj jush dhe zgjodha që Islami të jetë feja juaj. Por kushdo që është i shtrënguar nga uria dhe ha çfarë është ndaluar, pa pasur qëllim të bëj gjuna, do ta shoh se Allahu është falës e mëshirë plot. Të pyesin ty ç'është e lejueshme që të hanë, thua ju, o Muhammed, ju lejohet juve çdo gjë që është e dlirë dhe atë që ju agjuajnë shtazët që i keni stërvitur e i përdorni në gjueti, ashtu siç ju ka mësuar Allahu. Pra, hani atë që ju asjelin, e përmendni emrin e Allahut. Friksojuni Allahut, Allahu është i shpejt në llogari. Sot ju janë lejuar gjërat e mira e të pastra. Ju janë lejuar edhe ushqimet e ithtarve të librit, po ashtu edhe ushqimet tuaja janë të lejuara për ata. Të lejuara për ju janë femrat e ndershme besimtare dhe femrat e ndershme të atyre që u është dhënë libri para jush, nëse ju u jepni pajën e kurorëzimit duke u martuar me ato, e jo duke bërë kurvëri, as duke i marrë për dashnore. Kushdo që mohon besimin, veprat e tij do të zhvlerësohen dhe në jetën tjetër ai do të jetë i dështuar. O besimtar, kur doni të falni namaz, lani fytyrën dhe duart deri në bryla, kurse kokën fshijeni me dorë të lagët. Lani edhe këmbët deri në nyje. Nëse jeni të papastër, si pasoj e marrëdhënieve bashkëshortore apo e derdhjes së farës, pastrohuni duke u larë krejtësisht. Por, në qoftë se jeni të sëmurë, që mund t'ju dëmtoj ujë, ose gjendeni në udhëtim,
ose ndonjëri nga ju vjen pas kryerjes së nevojës natyrore, ose nëse keni pasur marrëdhënie me bashkëshortet e nuk gjeni ujë, atëherë gjeni dhe të pastër dhe fshini fytyrat e duart me të. Allahu nuk dëshiron t'ju krijojë ndonjë vështirësi, por dëshiron t'ju pastrojë dhe t'i plotësoj dhuntit e ti nda jush, që të jeni falenderues. Kujtoni dhuntin e Allahut dhe beslidhjen me të cilën ju ka vënë detyrimet kur thatë: dëgjuam dhe u bindëm, friksojuni Allahut. Vërtet, Allahu di çkeni në zemrat tuaja. O besimtar, bëhuni të qëndrueshëm në urdhërat e Allahut dhe bëhuni dëshmues me drejtësi. Letë mos ju nxis urrejtja ndaj njerëzve për të bërë pa drejtësi. Bëhuni të drejtë, se kjo është më afër devotshmërisë, dhe friksojuni Allahut. Pa dyshim, Allahu është i dijshëm për çdo gjë që punoni ju. Allahu u ka premtuar falje të gjunaheve dhe shpërblim të madh atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Sa për ata që nuk besojnë dhe mohojnë shpalljet tona, ata do të jenë banor të zjarrit. O besimtar, kujtoni mirësinë që ju dha Allahu ditën kur ai pengoi duart e një grupi njerëzish që i kishin zgjatur ato për t'ju dëmtuar ju. Friksojuni Allahut. Besimtarët le të mbështeten vetëm tek Allahu. Me të vërtet, Allahu mori beslidhjen e bijve të Izraelit dhe nga mesi i tyre caktoi 12 mbikëqyrës dhe u tha: unë jam me ju. Në qoftë se do të kryeni namazin, do të jepni zekatin, do të besoni të dërguarit e mi, do t'i ndihmoni ata dhe do t'i jepni vullnetarisht hua Allahut, atëherë patjetër që unë do t'ju ashlyej gjunahet dhe do t'ju shpije në kopshte në për të cilat rrjedhin lumenj. Por kushdo nga ju që mohon pas kësaj, me të vërtet e ka humbur rrugën e drejtë. Për shkak se ata e thyen beslidhjen e tyre, ne i mallkuam ata dhe u bëm zemrat të ashpra. Ata i kanë shtrembëruar fjalët e shkrimeve të shenjta dhe kanë harruar një pjesë të mirë nga ato këshilla. Ti, Muhammed, për herë do ta vëresh tradhëtinë e tyre, përveç një pakice të tyre. Pra, falu afajet dhe mos i qorto, se Allahu i do bamirësit. Ne kemi marrë beslidhje edhe prej atyre që thanë jemi të krishterë, por edhe ata kanë harruar një pjesë të mirë nga ato që janë këshilluar. Prandaj, u ashtie marrëmiqësinë dhe urrejtjen midis tyre deri në ditën e kiametit. Allahu do t'i lajmëroj ata për veprat që kanë bërë. O i thtarët e librit, juve ju erdhi i dërguari ynë, i cili ju shpjegon gjëra nga ato që i keni fshehur ju prej librave, Teuratit dhe Ungjillit, dhe ju fal shumë. Juve ju erdhi prej Allahut dritë, i dërguari, dhe libër i qartë, Kurani, me të cilin Allahu i drejton ata që ndjekin pëlqimin e tij në rrugën e shpëtimit, i nxjerr nga errësira në dritë me lejen dhe vullnetin e vet, dhe i shpije në rrugën e drejtë. Pa dyshim, janë jo besimtar ata që thonë: Allahu është Mesihu i biri Merjemes. Thuaj, kush mund ta pengoj Allahun nëse ai dëshiron ta zhduk Mesihun, të birin e Merjemes dhe nënën e tij, si dhe gjithçka që gjendet në tokë? Vetëm Allahut i takon sundimi i qiejve, tokës dhe i çdo gjëje që gjendet midis tyre. Ai krijon çfarë të dojë dhe është i plot fuqishëm për çdo gjë. Hebrejt dhe të krishterët thonë: ne jemi bijtë e Allahut dhe të dashurit e tij. Thuaj, atëherë,
përse ai ju dënon për shkak të gjunaheve tuaja? Jo, ju jeni njerëz nga ata që ai ka krijuar. Ai fal këtë dojë dhe dënon këtë dojë. Vetëm Allahut i përket sundimi i qijeve, i tokës dhe i çdo gjëje që gjendet midis tyre, dhe vetëm tek ai kthehen të gjithë. O i thtarë të librit, ju ka ardhur i dërguar i ynë që ju aqartëson gjërat pas ndërprerjes së vargut të të dërguarve, për të mos thënë ju kur të dënoheni se nuk na ka ardhur asnjë që sjell lajme të mira e as ndonjë paralajmërues. Ja, ju erdhi ai që sjell lajme të mira dhe paralajmërime. Allahu është i plotfuqishëm për çdo gjë. Kujto kur Musai i tha popullit vet: O populli im, kujtoni mirësinë e Allahut ndaj jush, kur prej jush bëri profet, bëri sundimtar dhe ju dha atë që nuk ja kishte dhënë asnjë populli para jush. O populli im, hyni në tokën e shenjtë që Allahu e ka caktuar për ju dhe mos u ktheni prapa, se atëherë do të ktheheni të humbur. Ata than: O Musa, në atë tokë gjendet një popull i fortë dhe ne nuk do të hyjmë pa dalë ata. E nëse ata dalin, ne atëherë me siguri do të hyjmë në të. Dy burra, nga ata që i friksoheshin Allahut dhe që ai i kishte pajisur me mirësi, than: Hyni në portën e qytetit. Kur të kaloni në për të, me siguri do të jeni fitues. Në qoftë se jeni besimtar, atëherë mbështetuni tek Allahu. Ata than: O Musa, kurse si nuk do të hyjmë atje derisa aty të gjenden ata. Kështu që shko ti dhe Zoti yt e luftoni, se ne do të rrim këtu. Musai tha: O Zoti im, unë nuk kam fuqi për askënd tjetër veç vetes dhe vëllait. Prandaj, na veçon neve prej këtij populli të pabindur. Allahu tha: Ajo, toka e shenjtë, u është ndaluar atyre për 40 vjet. Ata do të bredhin të çoroditur nëpër tokë, por ty mos të të vi keq për atë popull të pabindur. Lexoju, o Muhammed, saktësisht ngjarjen e dy bijve të Ademit, kur ata bën nga një kurban. Njërit i u pranua, kurse tjetrit jo. Njëri i tha tjetrit: Ty gjithsesi do të të vras. Tjetri tha: Allahu pranon vetëm prej të devotshmit. Nëse ti ngre dorë të më vrasësh mua, unë nuk do ta ngre dorën që të të vras, sepse në të vërtetë unë i friksohem Allahut, Zotit të gjithësisë. Unë para pëlqej të marrësh barrën e gjunahut tim dhe të gjunahut tënd, e kështu të bëhesh ndër banorët e zjarrit. Ky është ndëshkimi i keqbërësve. Vetja e tij e nxiti në vrasjen e të vëllait dhe e vrau. Kështu ai u bë nga të humburit. Allahu dërgoj një sor që rëmihte në tokë për t'i treguar se si t'ambulon të kufomën e të vëllajt. Kabili tha: Mjeri unë, a nuk qenë kam i Zotit të bëhem si kjo sor e t'ambuloj trupin e tim vëllaj? E u bë nga të penduarit. Prandaj ne i urdhëruam bijtë e Izraelit se kush vret ndokënd që s'ka vrar njeri ose që nuk ka bërë që rregullime në tokë, është si kur të ketë vrarë të gjithë njerëzit. Dhe nëse dikush shpëton një jetë, është si kur të ketë shpëtuar jetën e krejt njerëzve. Të dërguarit tanë u solën shenjat të qarta, por shumë nga ata, edhe pas kësaj, i kaluan tërë kufit me të këqia në tokë. Pa dyshim se ndëshkimi i atyre që luftojnë kundër Allahut dhe të dërguarit të tij dhe që bëjnë shkatërime në tokë
është të vriten ose të gozhdohen, ose të këputen duart dhe këmbët tërthorazi, ose të dbohen nga vendi. Ky ndëshkim është poshtërim për ata në këtë jetë, ndërsa në jetën tjetër, për ata do të ketë dënim shumë të madhë. Për jashtim, bëjnë ata që pendohen pa i zënë ju. Ta dini se Allahu është falës e mëshirë plot. O besimtar, kini frikë Allahun, përpiquni që t'i afroheni atij me vepra të mira dhe luftoni në rrugën e tij për të shpëtuar. Me të vërtet, sikur të keni jo besimtarët tër pasurinë që gjendet në tokë, madje edhe një herë aq e ta sakrifikojnë për të shpëtuar nga dënimi i ditës së Kiametit, nuk do të pranohet prej tyre, dhe për ata do të ketë dënim pikëllues. Ata do të dëshirojnë të dalin nga zjarri, por s'do të mund të dalin dot. Ata i pret dënimi i përhershëm. Vjedhësit dhe vjedhëses u apritni duart si ndëshkim për atë që kanë bërë dhe si dënim nga ana e Allahut. Allahu është i plotfuqishëm dhe i urtë. Ndërsa ati që pendohet pas të këqijave të tij dhe përmirësohet, Allahu i apranon pendimin, sepse ai është vërtet falës dhe mëshirë plot. A nuk e di ti se vetëm Allahut i takon sundimi i qiejve dhe i tokës? Ai dënon këtë dojë dhe fal këtë dojë. Allahu është i plot fuqishëm për çdo gjë. O i dërguar i Allahut, mos u brengos për ata që zhyten shpejt në mosbesim, qofshin nga ata që me gojen e tyre thonë besojmë, ndërkohë që zemrat e tyre nuk besojnë, apo prej hebrejve, të cilët trillimet i dëgjojnë shumë, madje dëgjojnë edhe ata që s'kan ardhur te ti. Ata i ndryshojnë vendet e fjalëve në tekstet e shenjta dhe thonë: nëse shpallja ju është dhënë kështu, pranojeni, e nëse nuk ju është dhënë kështu, atëherë ruhuni e mos e pranoni. Kur Allahu dëshiron ta lërë dikën në humbje, ti nuk mund të bësh asgjë për ta penguar atë. Këta janë të asaj dore të cilët Allahu nuk dëshiron t'ua pastroj zemrat. Për ata, në këtë jetë ka poshtërim, kurse në jetën tjetër kanë dëshkim të rëndë. Ata janë dëgjues të gënjeshtrës dhe e hanë me kënaqësi të madhe atë që është ndaluar. Nëse vijnë tek ti, gjykoj ata ose shmangu prej tyre. Nëse shmangesh nga ata, nuk mund të të dëmtojnë as pak. E nëse i gjykon, gjykoj me drejtësi. Vërtet, Allahu i do të drejtët. E qysh të drejtohen ata ty për t'i gjykuar, ndërsa e kanë Teuratin, në të cilin është gjykimi i Allahut, e madje edhe pas kësaj shmangen prej teje, sepse ata nuk janë besimtar. Ne kemi dërguar Teuratin, në të cilin janë udhëzimet dhe drita. Si pas ti profetët që ja kishin dorzuar veten Allahut, i gjykonin hebrejt. Por edhe të diturit dhe rabinët kështu vepronin, sepse atyre ju që besuar mbrojtja e librit të Allahut, për të cilin ata dëshmonin. Prandaj, mos kini frik nga njerëzit, por kini frik vetëm prej meje, dhe mos i ndroni fjalët e mia me ndonjë vlerë të vogël. Kushdo që nuk gjykon si pas asaj që ka shpalur Allahu, ai është mohues i vërtet. Ne u caktuam atyre në Teurat jeta me jetë, syri me sy, hunda me hund, veshi me vesh, dhëmbi me dhëmb, dhe plaga me plag të njëjtë me të. Por kushdo që fal shpagimin si lëmosh, ka bërë një vepër që është shlyerje për gjunahet e veta.
kushdo që nuk gjykon si pas asaj që ka zbritur Allahu, ai është shkelës i vërtet. Pas atyre profetëve, ne dërguam Isajin, të birin e Merjemes, si vërtetues të Teuratit që kishte ardhur para tij, dhe i dham atij Ungjillin, në të cilin ka udhëzime dhe dritë, si përmbushje të asaj që ishte shpallur para tij në Teurat, dhe si udhërrëfim e këshill për ata që i friksohen Allahut. Le të gjykojnë i thtarët e Ungjillit, ashtu siç ka shpallur Allahu në të. Kushdo që nuk gjykon si pas asaj që ka shpallur Allahu, ai është keqbërës i vërtet. Ne të kemi zbritur ty, o Muhammed, librin me të vërtetën, si përmbushës të shkrimeve të mëparshme dhe mbrojtës të tyre. Prandaj gjykoj ata si pas asaj që të ka zbritur Allahu dhe mos ndiq dëshirat e tyre, duke u shmangur kështu nga e vërteta që të është shpallur. Ne, për secilin nga ju, kemi sjell një ligj dhe një rrugë të qartë. Sikur të donte Allahu, do t'ju kishte bërë një popull të vetëm, por ai kërkon që t'ju provojë në atë që ju ka dhënë. Andaj, bëni gara për punë të mira. Të gjithë do të ktheheni te Allahu, e ai do t'ju lajmërojë për çështjet rreth të cilave kishit kundërshti. Prandaj gjykoj si pas asaj që të ka shpallur Allahu, e mos ndiq dëshirat e tyre të kota. Ki kujdes që ata të mos të nxisin të largohesh nga një pjesë e asaj që të ka shpallur Allahu. Nëse ata të kthejnë kurrizin e nuk dëgjojnë gjykimin tënd, atëherë ta dish se Allahu do vetëm që ti dënoj për disa gjunahe të tyre. Në të vërtet, shumë njerëz janë të pabindur. A mos kërkojnë ata gjykimin me ligjin e kohës së ignorancës, paganizmit para islamik? E kush është gjykatës më i mirë se Allahu për njerëzit që besojnë bindëshëm? O besimtar, mos i bëni miq e mbrojtës hebrejt dhe të krishterët. Ata janë mbrojtës të njëri tjetrit. Kushdo prej jush që i bën ata miq, është me ata. Vërtet, Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë keqbërësit. Ti i sheh ata me zemra të sëmura, se si vrapojnë për t'u lidhur me ata hebrejt, duke thënë: "Druajm se mos po na godet ndonjë fatkeqësi." Mbase Allahu do të sjellë fitore ose diçka tjetër nga ana e tij, kështu që ata do të pendohen për atë që kanë fshehur në veten e tyre. Atëherë, besimtarët do të thonë: "Vallë, këta janë ata që betoheshin solemnisht për Allahun, se me të vërtet ishin me ju? Veprat e tyre do të fshihen dhe ata do të jenë humbësit." O besimtarë, nëse ndokush prej jush braktis besimin e vet, dijeni se Allahu do të sjellë njerëz që i do dhe që i duan, të përulur me besimtarët dhe të ashpër me femëhuesit, që luftojnë në rrugën e Allahut dhe nuk i tremben qortimit të asnjë qortuesi. Kjo është mirësia e Allahut, të cilën ai ia jep kujt doj. Allahu është bujar i madh dhe i gjithë ditur. Miqt dhe mbrojtësit tuaj janë vetëm Allahu, i dërguari i tij, dhe besimtarët që falin namazin dhe japin zekatin, duke qenë të përulur në adhurim ndaj Allahut. Ata që marrin për mik e mbrojtës Allahun, të dërguarin e tij dhe besimtarët, ta dinë se pa dyshim pala e Allahut do të jetë fituese. O besimtar, mos i bëni miq ata që fen tuaj e marrin për tallje dhe loj, qofshin ata prej atyre që u është dhënë libri para jush, apo prej mohuesve. Friksojuni Allahut nëse jeni besimtar. Kur thërrisni për namaz, ata tallen dhe luajn,
sepse janë njerëz që nuk kuptojnë. Thuaj: O i tharët e librit, a na urreni për ndonjë arsye tjetër, përveç asaj se besojmë në Allahun dhe në shpalljet që na janë zbritur neve, dhe se shumica prej jush janë të pabindur ndaj Allahut? Thuaj: A donit ju tregoj kush do të marrë dënimin më të rënd nga Allahu? Ata që Allahu i ka mallkuar dhe me të cilët është zemëruar, duke i shndruar në majmun dhe dera, si dhe ata që adhurojnë djalin. Ata janë në vendin më të mjerueshëm dhe janë më larg rrugës së vërtet. Kur vinë te ju, thonë besojmë. Në të vërtet, ata jo besimtar hynë e jo besimtar dolën. Allahu e di mirë çfarë fshehin ata. Ti i sheh shumë nga ata që nxitojnë drejt gjunaheve, armiqësisë dhe ngrënjes së fryteve të fitimit të paligjshëm. Një mend, sa të këqija janë ato vepra. Përse rabinët dhe dietarët nuk i ndalojnë ata të thonë fjalë të ulta për Zotin dhe të hanë fitimet e paligjshme? Sa keq veprojnë ata. Hebrejt thonë: Dora e Allahut është e shtrënguar. Ju lidhshin duart atyre dhe qofshin të mallkuar për atë që thonë. Përkundrazi, të dyja duart e tij janë të hapura. Ai dhuron dhe jep, si të dojë. Ajo që të është shpallur ty, Muhammed, nga Zoti yt, me siguri që shumicës prej tyre do t'u ashtojë mos bindjen dhe mohimin. Ne kemi futur ndërmjet tyre armiqësi dhe urrejtje deri në ditën e kiametit, kur do që ata ndezin zjarrin e luftës, Allahu e shuan atë. Ata përpiqen të shkaktojnë ngatresa në tokë, por Allahu nuk i don ngatrestarët. Sikur i tharët e librit të besonin dhe të ruheshin nga mohimi, ne do t'u ambulonim veprat e këqija dhe do t'i shpinim në kopshtet e kënaqësisë. Sikur ata t'i përmbaheshin Teuratit e Ungjillit dhe asaj që u është shpallur nga Zoti i tyre, ata do të kënaqeshin me frutet që rriten sipër dhe poshtë tyre. Disa prej tyre janë të matur, por shumë prej tyre bëjnë vepra të këqija. O i dërguar, trego atë që të është shpallur nga Zoti yt. Në qoftë se nuk e bën këtë, atëherë nuk e ke përcjell mesazhin e tij. Allahu të ruan ty prej njerëzve. Natyrisht që Allahu nuk i udhëzon njerëzit që nuk besojnë. Thuaj, o Muhammed, o i tharët e librit, nuk do të keni asgjë në vijë derisa ti përmbaheni Teuratit e Ungjillit dhe asaj që ju është shpallur nga Zoti juaj, Kurani. Ajo që të është shpallur ty nga Zoti yt, do t'u ashtoj shumicës së tyre mos bindjen dhe mohimin. Por ti, mos u hidhëro për mohuesit. Ata që besojnë në Kur'an, hebrejt, të krishterët dhe sabinët, kushdo prej tyre që beson Allahun dhe ditën e fundit si pas Kur'anit dhe bën vepra të mira si pas Islamit, nuk do të friksohet dhe as që do të dëshpërohet. Ne bëm beslidhje me bitë e Izraelit dhe u quam të dërguar. Por sa herë që u vinte ndonjë i dërguar me porosi që sua donte shpirti, ose e mohonin, ose e vrisnin, ata mendonin se nuk do t'i gjente kurfar dënimi, prandaj ngelën të verbër dhe të shurdhët. Pastaj Allahu u apranoi pendimin, por përsëri shumë nga ata u bën të verbër dhe të shurdhër ndaj së vërtetës. Allahu e sheh mirë se çfarë bëjnë ata. Pa dyshim, janë jo besimtar ata që thonë: Allahu është Mesihu, i biri Merjemes. Sepse vetë Mesihu ka thënë: O bitë e Izraelit, adhuroni Allahun që është Zoti im dhe Zoti juaj. Sigurisht atij që adhuron tjetër kënd
përveç Allahut, Allahu do t'ja ndaloj xhenetin dhe strehimi i tij do të jetë zjarri. Për keqbërësit nuk ka ndihmës. Pa dyshim, janë jo besimtar ata që thonë: Allahu është njeri prej trinis. Nuk ka veç se një zot të vetëm të vërtet. Nëse nuk heqin dorë nga ato që thonë, pa tjetër që jo besimtarët nga mesi i tyre do t'i godas një dënim i dhemshëm. Përse ata nuk thehen me pendes tek Allahu e t'i kërkojnë falje ati? Allahu është falës dhe mëshirë plot. Mesihu, i biri Merjemes, është vetëm një i dërguar. Edhe para ti kanë kaluar të dërguar. Nëna e ti për herë ka qenë drejt. Që të dy hanin ushqim. Shiko si u a shpjegojmë atyre shpalljet tona dhe shi si largohen nga e vërteta. Thua ju, o Muhammed, si mundet vallë që ju adhuroni në vend të Allahut atë që nuk është në gjendjet ju sjell as dëm e as dobi, ndërkohë që Allahu dëgjon dhe di çdo gjë? Thuaj, o i thtarët e librit, mos i shkelni kufijtë së vërtetës në besimin tuaj, dhe mos ndiqni dëshirat e një populli që gaboi më parë. Nxorri prej udhës drejt shumë njerëz dhe vet u shmang nga udha e drejt. Ata izraelit që ishin mohues u mallkuan me gjuhën e Daudit dhe të Isait, të birit të Merjemes, për shkak se kundërshtonin, shkelnin çdo kufi dhe nuk e ndalonin njëri tjetrin të bënin vepra të këqija. E sa të shëmtuara ishin veprat që bënin ata. Ti e sheh se shumë prej tyre miqësohen me jo besimtarët. Me të vërtet, e keqe është ajo që i përgatisin ata vetes, që Allahu të zemrohet me ta dhe të mbesin në dënim përjetësisht. Sikur ata ti besonin Allahut, të dërguarit dhe asaj që i është shpalur atij, nuk do t'i mernin jo besimtarët për miq. Por shumica prej tyre janë të pabindur. Me siguri do të vëresh se armiqt më të ashpër të besimtarve janë hebrejt dhe idhujtarët, dhe se miqt më të afër të tyre janë ata që thonë: ne jemi të krishterë. Kjo për shkak se ndërta ka priftërinj të dhënë mbas dijes e murgj të përkushtuar ndaj adhurimit, dhe se ata nuk janë kryelart ndaj së vërtetës. Kur dëgjojnë për atë Kur'anin që është zbritur të dërguarit, i sheh se si u rrjedhin lotët nga sytë për shkak të së vërtetës që kuptuan. Ata thonë: o Zoti ynë, ne besojmë. Prandaj, na llogarit ndër dëshmitarët e tu. E përse të mos besojmë Allahun dhe të vërtetën që na ka ardhur, kur shpresojmë se edhe neve Zoti ynë do të na çojë me njerëzit e mirë? Për fjalët e tyre, Allahu do t'i shpërblej me kopshte në për të cilat rrjedhin lumej dhe ku ata do të qëndrojnë për gjithmonë. Ky është shpërblimi i punë mirëve. Ndërsa ata që mohuan dhe i përgënjeshtruan shpalljet tona do të jenë banor të zjarrit. O besimtar, mos i andaloni vetes gjërat e mira, të cilat Allahu ju a ka lejuar, dhe mos e kaloni kufirin. Vërtet Allahu nuk i do ata që e kapërcejnë kufirin. Hani nga ato gjëra të lejuara e të mira që ju ka dhënë Allahu. Friksojuni Allahut, të cilit ju i keni besuar. Allahu nuk ju ndëshkon për betimin që e bëni pa qëllim, por ju ndëshkon për betimin e bërë me qëllim. Larja e gjunahut, përthyerjen e betimit është ushqyerja e 10 varfërve në mesatarën e ushqimit të familjes suaj, ose t'i vishni ata, ose të lironi një sklav. Ai që nuk gjen mundësi për këto, le të agjëroj 3 ditë. Kjo është shlyerja përthyerjen e betimeve tuaja, nëse betoheni.
mbani betime tuaja. Kështu ju a shpjegon Allahu fjalët dhe ligjet e veta, që të jeni mirë njohës. O besimtar, me të vërtet, pijet alkolike, bigjozi, idhujt dhe shigjetat e fallit janë veprat të ndyta nga punët e djallit. Prandaj, largohuni nga këto, me qëllim që të shpëtoni. Vërtet, djalli me pije alkolike dhe me bigjoz kërkon që të fus midis jush armiqësi e urrejtje dhe t'ju shmang nga të kujtuarit e Allahut dhe kryerja e namazit. Prandaj, apo hiqni dorë. Bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit. Kujdes, nëse nuk ja vini veshin, ta dini se i dërguari ka për detyrë vetëm të përqoj shpalljen e qartë. Nuk ka gjuna për ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, për atë që kanë ngrënë, për sa kohë që ata ruhen nga të ndaluarat, besojnë dhe bëjnë vepra të mira, e sërish ruhen dhe besojnë, e vazhdimisht ruhen dhe bëjnë vepra të mira. Allahu i do punë mirët. O besimtar, Allahu do t'ju provoj me ndalim nga një gjueti që e arrin duart dhe shigjeta tuaja, që Allahu ta njohë atë që i friksohet ati, kur askush nuk e sheh. E kushdo që ta kaloj kufirin, për të ka dënim pikëllues. O besimtar, mos gjuani duke qenë në ihram. Kushdo që e vret gjahun me paramendim, për dënim duhet të therë si kurban në qabe, një kafshë shtëpijake të ngjashme me kafshën e gjuajtur, si pas vlerësimit të dy njerëzve të drejt midis jush. Ose të ushqej disa të varfër për të larë gjunahun. Ose të agjeroj në atë mas që të ndjej në dëshkimin për gjunahun e bërë. Allahu e fal atë që ka kaluar para ndalimit, ndërsa atë që vepron pas ndalimit, Allahu do të ndëshkoj. Allahu është i plot fuqishëm dhe i zoti për shpagim. Ju është lejuar gjuetia e detit dhe çdo ushqim nga deti është për të kënaqur ju dhe udhëtarët, por ju është ndaluar gjuetia e tokës derisa të gjendeni në ihram. Kijeni frik Allahun, para të cilit do të tuboheni. Allahu e ka bërë shtëpinë e shenjtë të Qabes, muajin e shenjtë, kurbanin dhe shenjat e tyre, vlera të përhershme për njerëzimin, në mënyrë që ju ta dini se Allahu di gjithçka që gjendet në qiej e në tokë, dhe se ai është i gjithdijshëm për çdo gjë. Ta dini se Allahu është i ashpër në ndëshkim, por njëkohësisht është edhe falës e mëshirë plot. I dërguari ka për detyrë vetëm t'ju kumtoj shpalljen, por Allahu e di çfarë bëni haptazi e çfarë fshehurazi. Thua ju, nuk barazohet e keqja me të mirën, edhe sikur të habis bollëku i së keqes. Prandaj, kijeni frikë Allahun o njerëz me intelekt, me qëllim që të shpëtoni. O besimtar, mos pyesni për gjëra që sikur t'ju thueshin haptazi, nuk do t'ju pëlqenin, e nëse do t'pyesnit për to kur ju shpalet Kurani, do t'ju bëheshin të qarta. Allahu ju a ka falur kërshërin, se Allahu është falës dhe i but. Disa njerëz i kanë bërë pyetje të tilla para jush, e pastaj u bën jo besimtar. Allahu nuk e përligj as Behirën, as Saibën, as Vesilën, as Hamin, por themohuesit trillojnë gënjeshtra për Allahun. Shumica syresh nuk kanë mend. Kur u thuhet, ejani në atë që ka zbritur Allahu dhe ejeni te i dërguari,
ata thonë: neve na mjafton rruga që kemi gjetur nga etëri tanë. Edhe pse etërit e tyre nuk kanë ditur asgjë e as nuk kanë qenë në udhën e vërtet. O besimtar, ju keni përgjegjësi vetëm për veten tuaj. Ai që është i humbur nuk mund t'ju dëmtoj nëse jeni në rrugë të drejtë. Tek Allahu do të ktheheni të gjithë e do t'ju lajmëroj për atë që keni punuar. O besimtar, kur t'ju afrohet vdekja, me rastin e lënjes e testamentit, le të dëshmojnë dy të ndershëm prej jush, ose dy të tjerë që nuk janë prej jush, nëse fatkeqësia e vdekjes ju zë ndërsa jeni duke udhëtuar në përbot. Mbajini ata pas namazit, dhe nëse dyshoni në ndershmërinë e tyre, le të betohen në Allahun duke thënë: ne nuk do të shesim betimin me kurfarë çmimi, edhe nëse është fjala për çfarë do të afërmi, dhe dëshmin që na urdhëron Allahu nuk do të fshehim, sepse atëherë do të ishim vërtet keqbërës. Nëse më pas zbulohet se këta të dy dëshmues kanë bërë gjuna, atëherë le të zëvendësohen nga dy të tjerë prej atyre që këta u kanë bërë pa drejtësi. Pastaj dy dëshmitarët e fundit le të betohen në Allahun duke thënë: pa dyshim, dëshmia jon është më e drejtë se dëshmia e tyre. Ne nuk gënjejmë, sepse për ndryshe do të ishim keqbërës. Kështu është më e lehtë që ata të bëjnë dëshminë e tyre të sakt, ose të friksohen nëse betimet e tyre do të dalin në kundërshtim me betimet të tjera. Friksojuni Allahut dhe dëgjojeni. Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë njerëzit nga drestar. Një dit Allahu do t'i tuboj të dërguarit e do t'u thot: si ju janë përgjigjur? Ata do të thonë: ne s'kemi djeni, vetëm ti i di të gjitha fshehtësit. Allahu do të thot: ojsa, i biri Merjemes, kujtoje mirësinë time ndaj teje dhe nënës ate, se si të forcova ty me shpirtin e shenjt Gjebrailin, kështu që ti u predikoje njerëzve kur ishe foshnjë në djep dhe i rritur, se si të mësova librin dhe urtësin, Teuratin dhe Ungjillin, se si me vullnetin tim krijoje një figur shpendi prej balte, pasaj fryje në të dhe ajo bëhej zog me vullnetin tim, se si me vullnetin tim i shëroje të lindurit të verbër e të lebrosurit, se si me vullnetin tim i ngjallje të vdekurit, se si i pengova sulmet e izraelitëve kundër teje, atëherë kur ju solle atyre prova të qarta, e mohuesit në radhët e tyre than: kjo është vetëm magji e kulluar, dhe se si kur i urdhërova dishepujt: besomëni mua dhe të dërguarit tim, ata u përgjigjen: ne besojmë, prandaj dëshmo se ty të jemi dorëzuar. Kujto kur dishepujt than: ojsa, i biri Merjemes, a mundet Zoti yt të na zbres një sofër prej qielli? A i tha: kini frikë Allahun nëse jeni besimtar të vërtet. Ne dëshirojmë të ham nga ajo, than ata, me qëllim që të na qetësohen zemrat dhe ta dim se na ke thënë të vërtetën, dhe për atë të jemi dëshmitar. O Allah, o Zoti ynë, tha Isai, i biri Merjemes, zbrit na një sofër nga qielli që të jetë fest për ne, për të parin dhe të fund min ton, dhe të jetë mrekulli prej teje, dhe na jep mirësi, se ti je dhuruesi më i mirë. Allahu u përgjigj: unë do t'ju azbres sofrën, por cilin do nga ju që nuk beson pas kësaj, do t'a dënoj ashtu siç nuk kam dënuar as kënd në botë. Pastaj Allahu do të thot në ditën e gjykimit: o Isa, i biri Merjemes, ti ishe ai që u the njerëzve: adhuromni mua dhe nënën time si Zota, krahas Allahut.
Isa i do të thot: qofsh i lartësuar dhe i lavdëruar. Mua nuk më takon të them diçka për të cilën nuk kam as pak të drejt. Po ta kisha thënë ndonjëherë, ti me siguri do ta dije. Ti e di çfarë ka në shpirtin tim, po unë nuk e di çfarë ka në veten tënde. Vetëm ti i di të gjitha të fshehtat. Unë nuk u kam thënë asgjë tjetër përveç asaj që më ke urdhëruar ti. Adhuroni Allahun, Zotin tim dhe Zotin tuaj. Kam qenë dëshmitar për sa kohë që kam jetuar midis tyre, dhe që kurse më more mua, vetëm ti ishe mbikëqyrës i tyre. Ti je dëshmitar për çdo gjë. Nëse ti i dënon ata, robrit e tu janë, e nëse i fal ata, me të vërtet vetëm ti je i plotfuqishmi dhe i urti. Allahu thot: kjo është dita në të cilën të sinqertëve u sjell dobi sinqeriteti i tyre. Atyre u takojnë kopshtet në për të cilat rjedhin lumejt e ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Allahu është i kënaqur me ata, dhe ata janë të kënaqur me atë. Kjo është fitorja e madhe. Allahut i takon sundimi i qiejve dhe i tokës dhe gjithçka që ato përmbajnë. Ai është i fuqishëm për çdo gjë.